Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Gramoz Ruçi, kërkoi deputetëve të mazhorancës të miratojnë tre kërkesat e Partisë Demokratike për rregulloren e kuvendit. Kërkesat lidhen me kohën në dispozicion të opozitës për të folur pas fjalës së kryeministrit për ndryshimin e përbërjes së komisioneve kuvendore si dhe për miratimin e komisioneve hetimore të kërkuara nga opozita. Tri kërkesat e opozitës u përfshin në rendin e ditës në seancën plenare, duke bërë që miratimi i tyre të rrëzojë të gjitha alibit e opozitës për të vazhduar bojkotin ndaj kuvendit. Kërkesa e parë ime në emër të grupit parlamentar socialist është një kërkesa e bërë nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike për ndryshimin e rregullores për të marrë fjalën përfaqësuesi i opozitës, më njëherë për të replikuar me kryeministrin e vendit, të vendoset sot në rendin e ditës dhe të miratohet. Të kthehet formulimi i pjesëmarrjes deputetëve në komision, ashtu si kurse e ka pasur regulorja me konsensus e miratua në 2004, që do thotë deputeti merë pjesë vetëm në një komision parlamentar. Prandaj dhe kërkojmë që kërkesa e opozitës për dyja komision të tatimore, si për atë të tatimeve, ashtu dhe për të administratën publike, të përfshihen sot për të miratuar në rendin e ditës dhe për të miratuar ngritja e komisioneve hetimore. Edhe pse mazhoranca pranoi tri kërkesat e opozitës për rregulloren e kuvendit, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Ruçi, rrëzoi pretendimin e opozitës për kohën në dispozicion, e cila sipas tij ka qenë dukshëm më e madhe për opozitën se sa për mazhorancën. Në këto 106 orë debat parlamentar, opozita ka folur 53 orë e 20 minuta, kurse opozita ka folur 53 orë e 50 minuta. Pra 30 minuta më shumë se sa opozita. Pra mbi 50% të kohës së debatit parlamentar. Së dyti, në qoftë se kreu i ekzekutivit shqiptar dhe kryetari i mazhorancës, zoti Rama, ka folur vetëm 5 orë e 23 minuta, kreu de facto i opozitës shqiptare Sali Berisha ka folur 12 orë e 46 minuta. Pra 2 herë gjysmë më shumë se sa kreu i ekzekutivit shqiptar. Kërkesat për ndryshimin e rregullores kanë qenë pjesë thelbësore e qëndrimit të opozitës për të bojkotuar punimet e kuvendit. Pas këtij momenti pritet edhe reagimi i opozitës nëse do të ndërpresë apo jo bojkotin.